Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në programin ton dhe tuajin të preferuar. Pra shkosa kaloni për rreth 2 orë së bashku me ne nga e hëna në të prendër. Patyshim përshëndesim të gjithë ata që na ndjekin në YouTube, sepse ti e di përshëndetje Rena si fillim. Që ndiqemi jashtëzakonisht shumë edhe në YouTube. Patjetër, rrjetet sociale, mundësitë natyrisht interneti, zhvillimi i teknologjisë ka bërë të mundur. Falë Zotit duhet thënë një gjë të tillë që kudo që jeni të na ndiqni. Edhe në fakt Shqipëria Live Top Channel ndiqet në mbar globin. Do të kemi mundësinë sot të ndalemi në një sër temash, besoj janë shqetësuese dhe duam t'i analizojmë, t'i diskutojmë edhe me të ftuarit që do të kemi në panel. Ndalemi në pjesën e parë pikërisht në dy ngjarje, natyrisht të ndryshme, por edhe në një farë mënyrë që kanë lidhje me njëra tjetrën. Së pari do ndalemi të një ngjarje e rëndë që ka ndodhur ditën e dieshme në qytetin e Fierit, ku një 26 vjeçar ka ushtruar dhunë ndaj nënës së tij dhe ka tentuar të ushtroj dhunë seksuale ndaj motrës së tij vetëm 16 vjeçare. Bëhet fjalë në fakt për një djalë që sipas informacioneve që kemi vuan nga problemet e shëndetit mendor. Ndalemi ndërkaq edhe në një tjetër rast të raportuar sot nga policia e Tiranës, një 34 vjeçar zhvën në pranga pasi akuzohet se ka kufizuar lirinë e bashkëshortes, e ka mbyllur në banesë dhe i kishte vendosur asaj kamera për të monitoruar dhe kontrolluar të gjitha lëvizjet e saj. Një rast i dytë, ta kujtojmë. Një rast i dytë i ngjashëm me atë vetëm pak ditëve më parë, por do ta diskutojmë në pjesën e parë. Në pjesën e dytë të dashur miq, do të vazhdojmë të flasim për rastin e Liridona Ademaj, e cila padyshim ka tërhequr vëmendjen e programit tonë, duke ditur që kemi diskutuar disa herë një vrasje brutale, një vrasje e cila ka përfshirë edhe bashkëshortin e saj. Në studion tonë kemi diskutuar duke nxjerrë edhe elementë të rinj, të cilët mund të kenë qenë dhe mund të kenë suportuar edhe gjykimin apo çfarë po shqyrtohet në lidhje me këtë rast. Sot do të kemi mundësi të dëgjojmë palën tjetër, palën mbrojtëse, sidomos palën mbrojtëse të Murselit, të flas për ish bashkëshortin apo bashkëshortin aktual të Liridonës. Pjesën e dytë. Do të ndryshojmë tërësisht temë në pjesën e tretë, duam t'i kushtojmë natyrisht një in memoriam në përkujtim të Lilit Singut. Liliana Singu, pikërisht valltarja e njohur ansamblit kombëtar të këngëve dhe valleve popullore, është ndarë nga jeta dje në moshën 74 vjeçare, nderi kombit perëndesh e valleve shqiptare dhe e vlerësuar me dhjetra e dhjetra çmime, ndërsa ka sjell në skena të ndryshme jo vetëm të Shqipërisë, po kudo nëpër botë mbi 200 valle, një njerëz vërtet me shumë vlera që ne duam ta kujtojmë në pjesën e tretë me kolegë dhe me gazetar për të zbuluar paksa edhe emocionet dhe kujtimet, ndjesë dhe kujtimet atyre që kanë ndarë një copës të rrugtimit të tyre të jetës me Liliana Singun. Ndërkaq në pjesën e radhës ndryshojmë totalisht tematikë, flasim për një zbulim i cili është, ndjesë për lojën e fjalëve, zbuluar pikërisht në Britaninë e Madhe, është gjetur të dashur miq një lëndër seksuale që mendohet se daton 2000 vite më parë. Do të thoni ku është çudia dhe çfarë do të thotë kjo? Hapet një sër diskutimesh dhe tematika të ndryshme në lidhje pikërisht me këto lëndra seksuale, të cilat mendohet se janë përdorur nga romakët pikërisht që ishin të zhvendosur në Britaninë e Madhe. Do diskutojmë në pjesën e radhës me seksuolog, do diskutojmë gjithashtu edhe me psikolog për të kuptuar pak më shumë çfarë do të thotë ky zbulim. Zbulim interesant, padyshim do të analizojmë në pjesën e katërt dhe në fund do të bëjmë një diskutim besoj gjithashtu interesant, lidhur me çiftet që tashmë janë krijuar apo po krijohen brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, në Big Brother VIP Albania. Do të flasim me psikologën Eriona Hoxha për të kuptuar sjelljet e tyre, qëndrimet e tyre, mënyrën se si sillen me njëri tjetrin dhe për të analizuar nëse pa pagesë do bëjmë të gjithë, zakonisht kur shkon paguar. Apo janë sjellje të sinqerta, veprime të sinqerta të këtyre çifteve. Qëndroni me ne deri në fund. Fokusohemi pak tek tema e parë që diskutuam pak më përpara dhe e anonçova që në fillim. Dy ngjarje vërtet të rënda, ditën e dieshme në qytetin e Fierit, vllai ka tentuar të përdhunojë motrën e tij dhe sipas njoftimit të policisë bëhet fjalë për 26 vjeçarin Jurgen Harizaj, i cili fillimisht ka ushtruar dhunë ndaj nënës dhe më pas ka tentuar të kryente marrëdhënie seksuale me dhunë me motrën e tij 16 vjeçare. Si pas informacioneve që kemi, i riu në fakt vuan nga problemet të shëndetit mendor. Ndërkaq kemi një tjetër rast që anonçova edhe pak më përpara, një 34 vjeçar i quajtur Asiri Mandri është vënë në pranga dhe sipas njoftimit policisë ai mbante të mbyllur në banesë bashkëshorten e tij dhe vëzhgonte gjatë kohës me kamera sigurie. Kujtojmë që kjo është ky të paktën rasti i dytë shumë i ngjashëm me skenarin e rastit të Jetnor Zhabollit, ky i fundit që u raportua vetëm pak ditë më parë dhe u bë publik rasti i tij, prej një viti e gjysmë mbante të mbyllur në apartament nënën e tij, bashkëshorten dhe dy fëmijët e mitur, vajzën 9 vjeçë dhe djalin 5 vjeç. Në 25 janar është vënë policia në lëvizje dhe kemi diskutuar edhe në Shqipëria Live. Do të ndalemi për të folur dhe për të biseduar në këtë pjesë të parë me Laureta Roshin, gazetaren. Përshëndetje, mirë se vjen. Neji Beqiri, avokati, është me ne. Mirë se vjen gjithashtu Neji. Avokati, përshëndetje. Marsi Simo, sociologi, është në lidhje të drejtë për drejtë. Marsi, përshëndetje.
Marsi, faleminderit që jemi ne. Laurita, e nisim pak me rastin e Fierit. Informacionet që ne kemi është, nuk e di sa saktë, dhe është konfirmuar dhe në rrugë zyrtare që djali vuante nga problemet të shëndetit mendor. Është konfirmuar në rrugë zyrtare. Okay. Dje ka marrë informacion shumë qartë. Djali me letra më të shkruar, themi, ka një, në fakt po është pak e dyshimt diagnoza që i kanë bënë, borderline, dhe më thënë është personalitet, tregullimet personalitetit kufitar, marë si do mund të mështoj dhe diçka tjetër, por janë gjurmë që fillojnë nga 18 vjeqe lartë ku shfaqen. Dhe ndërkohë që djali ka patur një tregullim emocional në moshën 10 vjeqare. Kjo të bënd të mendosh që pa frikë që kjo incest familjar, kjo tentativ për incest familjar, ka lidhe jo vetëm me problemet e ti mendore, por ndoshta dhe me një pedofili të fshehur, të hershme. Dhe guxoj ta them këtë. Pse guxoj ta them këtë? Sepse raportet e ti me emocionet, me çrregullimet, me gjithçka që ka sjell në jetën e një 10 vjeçari që bëhet 26 vjeçar dhe tenton incest familjar që është ndonjëherë është karakteristik në zonat që janë larg syrit të vëzhguesve, pra ndodh vërtet brenda familjes në raporte mirëbesimi. Po nuk para raportohen, po nuk para raportohen dhe kush ka bërë raportimin në këtë rast? Në këtë rast raportimin e kanë bërë prindrit, se këtë doja të thoja që dhe kanë kërkuar që prokurori bashkë me akuzën të ketë edhe shtrimin dhe kurimin e detyruar. Okay. Pra ndërthuren shumë situata. Kemi Pra kjo familje ka kërkuar ndim në një platforme? Ka kërkuar ndim në kufit e ekstremit. Do më thëmë ka tre fëmi familja. Një fëmi është emigrant. Vajza është në zënë se shkolla e mitur. Të dy prindrit punojnë. Do të thotë që kemi një kompleks situate dhe gjithmonë kur duham, jo të justifikojmë gjërat, po është e tmerrshme kjo që po ndodh me familjet shqiptare. Ne javë pas javë themi që qoftë kjo e fundit i fundit rast brenda familjes, por shikojmë që shumë probleme shfaqen dhe guxojnë të shfaqen vetëm kur perdja bie. Prandaj themi që mirë u arrestua dhe do ishte shumë e mirë kjo fotoja me arrestimin, me prangat, se sa të fotot e Facebookit që i nxjerrin personave me një herë sa po del lajmi nga komunikata e policisë. Dhe dje unë mendoj se bashkë me komunikatën e policisë duhet ishte shtuar fakti që djali ka probleme të shëndetit mendor të dokumentuara. Pse duhet shtuar ky fakt? Sepse efekti parë që lë media, tek publiku, tek lajmet, është që që po ndodhë me familjen shqiptare, që po bëjnë. Një blaj që të ndonë të... është një... Por në fakt problematika këtu është krejt tjetër, shëndeti mendor, është shëndeti mendor dhe janë shumë element. Apo janë që pamësia e dy prindërve... Për ta përbaluar tashmë në moshën 26 vjeçare, po. Atëherë në qofë se aji është, si tu është i smur mendor, është deklaruar, ka një kartel mjekësore, qofse këto fenomene i pas ka patur që në 16 vjeç, natyrisht qofse s'ka marrë mjekimin e duhur nga specialistët, nga mjekët psikiatrë, ai natyrisht që do agravonte. Patjetër, po për dy pjesën shëndetësore duam të kuptojmë pjesën ligjore. Pra një prind që ka një fëmijë i cili është adult, është i rritur dhe në një moment saktuar mund të refuzojë edhe mjekimin. Çfarë bën ky prindi? Si e kontrollon situatën? Unë shumë mirë që nëna e ka denoncuar këtë gjë. Dhe ma mërë mandje që këtë denoncim është bërë... Këtë tregoni kurajo, jo vetëm kurajo, po një kosish është edhe kërkon ndim. Sepse faktikisht në Shqipëri është ngritur në të gjitha studio televizive, njërzit e kanë shprehur shqetësimin e tyre që kanë fëmi të sëmur mendor, kanë dhe të rritur të sëmur mendor dhe nuk i afrohet shërbimi i duhur. Sepse ndonjëherë ata janë aq të agravuar smundja, janë aq agresiv sa nuk i përballojnë dot as nëna, as babai, apo dhe domethën kushdo në familje. Domethën është një gjë që i vuajnë të gjithë. Kështu që ajo nëna ka bërë shumë që ka denoncuar këtë gjë, dhe natyrisht që një fëmijë i smur mendor, një njerëz i smur mendor, ai është 26 vjeç tani, ai nuk përgjigjet penalisht. Se në qofë se një shtërët një kontrol... Atere, në qofë se... A i vetë mbaj përgjësi për këtë gjë? Jo, a i s'mban përgjësi, sa i shi pa përgjëshëm. Por nuk është i pa përgjëshëm, ka diagnozën, por nuk është i pa përgjëshëm. Varet qëfar diagnoze ka. Qofë se a i ka që një vedishëm dhe situash në bas kësaj, do më thënë, që ka që regullime mendore, sëpse nuk e kemi kartelër mjekësore. Duhet një specialisti i kësaj fushë, mjekë psikiatrë i cili të spjegoj diri ku shkojnë në vijansat që burojnë. Rrugët janë dy, po thua. Pra, nëse a i është me problemet të shëndetit mendor, nuk mbam përgjësi. Nëse nuk ka agravim të shëndetit mendor, mbam përgjësi. Ka devijansa. Ka devijansa të cilat, do më thënë, e bëjnë ato të përgjëshëm. Pra devijance, mjeku psikiatër e shpjegon deri ku shkojnë devijancat e tij. Deri çfarë buron thjesht nga sëmundja e tij dhe çfarë buron nga si thua, nga devijanca. Pra le të themi nga niveli i sëmundjes që ka ose problematika që ka, a mban apo jo përgjegjësi për veprimet e veta. Në këtë kuptim, gjëja më e rëndësishme që
është me interes për gjithë shoqërinë shqiptare. Është me interes për shtetin, është interes për mjekësinë, për shoqatat e ndryshme, për specialistët e fushës psikiatrisë. Është që duhet bëjnë thirrje, duhet bëjnë presion mbi shtetin të shtohen si spitale psikiatrike, ashtu dhe qendra për njerëzit që nuk kanë arritur në atë shkallë që të kenë shtrimin e detyrueshëm në spital. Nuk është zgjidhje për këto familje. Jo, nuk është zgjidhje në Egjipt, lutem, edhe me protokollet, me protokollet zyrtare. Duhen qendra rehabilitimi. Po pra këtë po shtrimin ose gjithë spitale. Po dhe qendra të tjera ku njerëzit paraqitin probleme, që kur është 12, 13, pra ka nevojë ai që të nështrohet një terapi, një vëmendje të caktuar, ka nevojë që të ketë një lloj edukimi etj, pra ka qendra për të rinj, për të rinj me probleme të ndryshme. Atje ka dhe mjek psikiatër, ka dhe psikolog, ka dhe mësues edukator etj. Nuk ka këtu. E po duhet bëhen pra ka në Shqipëri, nuk ka pra këtë po themi. Ka si logjik problem. Pra, duhet të sepse në përbot kam. Edhe me ligj madje ka. Sepse ti gjithë nuk i mbyllin dot. Janë gjithë lutem ta përfshitë Marsi. Marsi duke na dhënë një koment të parë, por edhe duke të pyetur të lutem në lidhje me mund të jetë shpërthyese si gjë, siç thotë edhe Nexhi apo siç tha edhe Laureta, pra ka fjetur për kaq shumë vite dhe papritur është shfaqur. Okej, prej këtë disa gjëra dhe do më lejoni të them, thon të parët që përmendi ishte çrregullimi, po themi kufitar i emocioneve, po e themi kështu të shqipëruar, sigurisht është një çrregullim që krijon problematika te personi, sepse nuk arrin të menaxhojë emocionet e tij, por kemi patur jo pak raste ku është marrë një diagnozë tek një person dhe për shkak është kundërshtuar te një psikolog tjetër. Ndaj në këtë rast duhet një psikiatër ai ose një grup disiplinar mjekësh, ekspertësh që të japin verdiktin në fund, sepse sigurisht nëse ai mund të ketë patur këtë diagnozë në moshën 16 vjeçare, mund të jetë shoqëruar edhe me simptoma të tjera ose me çrregullime të tjera, këto ndoshta edhe të shtuara për shkak të abuzimit me drogën e kështu me radhë, edhe nëse ai nuk ka marrë medikamente. Gjë e dytë që ju përmendët është rasti i psikiatrive. Është bërë një strategji që në 2021, nuk e di nëse keni dieni, me dyert të hapura, psikiatri me dyert të hapura. Po, për të ulur stigmatizimin që kemi ne për psikiatrinë, sepse është e frikshme realisht ideja e psikiatrisë, që njerëzit të shkojnë të marrin shërbimin, të marrin medikamentin dhe të kthehen në shtëpi. Pra të mos shtrohen, të mos hospitalizohen domethënë në një farë mënyrë. Po, maksimumi më 3-4 ditë në varësi të rastit. Sa për të dokumentin e kempit. Kjo është nuk ka. Kjo është bërë në 2021, në 2021 kur u mbyll burgu pamkeq i Zaharis me ato kushte çnjerëzore që na u desh të ishim edhe ne çarpamish ishte. Dhe tani ata janë transferuar në institucionin e veçantë Shën Kollit, ku aktualisht janë 438 persona që janë të shtruar, ose më mirë themi në këtë institucion që është dhe burg, marrë dhe shërbimi mjekësor, por prap, në momentin që ne kemi termin burg, betet i tillë, sepse këta persona nuk i mbaron e drejta në momentin që arrestohen dhe çohen në këtë institucione, por sigurisht që duhet të kurohen dhe të marrin shërbimin e duhur, dhe shteti jone ka bërë me këtë strategji që do ta çojë deri në 2030-ën, që deri tani nuk po funksionon, sepse dhe vetë mjekët e psikiatrisë thonë që vinë për shembull të detyruar shumë raste dhe 78% e rasteve janë të detyruar. Pra prindit e marrin me forcë. Do të thonë thojza po thonë, po jo pa thojza e çojnë personin, po themi në fjalë antar të familjes së tyre për të marrë një shërbim të caktuar. Sepse nuk jo bëhet vetëm me politika shtetërore makro. Ka kohë që familja shqiptare po përjeton një tronditje shumë të madhe, Rion. Dhe ne nuk jemi me shërbime pazëlla. Do të thotë që të merret me viktimën, vajza që është tentuar të abuzojë i vllai, ka marrë një shërbim në praninë e forcave të policisë nga kodi të miturve që lejon atë si viktimë të trajtohet për momentin me psikolog. Por ky informacion nuk do të kalojë asgjë kundi si kartel në aspektin e mirë të psikologut të shkollës për të patur, sepse është rast i përsëritur, tentativa e 26 vjeçarit ndaj motrës. Ka qenë rast i përsëritur. Po, s'po e kuptoj ku do të dalësh. Dua të dalë kjo pjesa që jemi në kohën për të patur shërbime lokale të buxhetuara mirë dhe qartë. Nuk kemi një MF fëmijën e gjithë. Nuk kemi një ndim konkrete të shërbimit të psikologve, sepse paralel me medikamentet që jep psikiatri në të gjitha diagnozat, nuk është e thënë që të gjitha sëmundjet mendore janë gogoli. Sëmundjet mendore janë si të gjitha sëmundjet organike, dhe që kanë nevojë edhe për rehabilitimin me psikoterapisin. Po, fakti që ti vetë the që këta prindër e kanë denoncuar dhe kanë kërkuar që gjykata të urdhërojë shtrimin në spital, të detyruar, në kupton që ata nuk e kanë menaxhuar dot për situatën. Nuk e përballon dot më dhunën. Dhe këtu ka me dhjetra qindra njerëz, këtë po themi. Ta përfundoj Marsi, të lutem. Okej. Po Marsi. Po, sepse shumicën e rasteve që të kemi, po themi, një mirëqenje në tërësi sociale dhe mendore, pacienti duhet të jetë vetë i ndërgjeshëm që duhet ta marrë këtë shërbim. Po them shërbim, pastaj
me medikamente ose jo. Pas kalon kjo fazë, duhet të kemi dhe koherencë, pra që personi të marrë dhe medikamentet për të marrë njëkohësisht edhe terapi nga psikologu. Dhe kjo mund të kërkojë një vit, tre vite, ndoshta edhe për gjatë gjithë jetës. Dhe këto ndalohen edhe për shkak të mos ndërgjegjësimit, por edhe shkak të kostove që mund të jenë shumë më të larta, të cilat nuk mbulohen. Pra si strategji që thash, duket shumë interesante që mos të mbyllen brenda 4 mureve, por mund të mbyllen brenda 4 mureve të shtëpisë dhe gjithë bara bie familjarëve që duhet ta menaxhojmë ose duhet që ndoshta ndonjëherë edhe të fusim medikamentin fshehtas apo të menaxhojmë edhe pjesën e. Marsi, në lidhje me pyetjen që të bëra unë, është një fenomen që shfaqet papritur, mbartet apo ka dhënë sinjale paraprake që mund të shkonim deri në këtë gjendje? E ke fjalën për abuzimin ose tentativën për të abuzuar seksualisht motrën. Okej. Unë mund të them që ka pasur, më thënë, dyshoj, si që të gjithë dyshuam në rast e parë që dëgjuam këtë, mund të jetë person me probleme mendore, që mund të këndodhur e raste të tjera të ngjashme, të vogla, abuzime fizike, pra të vllajt ndaj motrës, por kjo ka qenë kulmi që nëna ka reaguar, dhe unë mendoj se ndoshta duhet të kishte reaguar më përpara, por vim te policia vetëm në momentin kur është bërë gjë më e madhe, kur është bërë, po themi, ndoshta qartë. Që kemi arritur, kemi tronditur themelet. Është qartë. Shkojmë edhe që të kalojmë te situata tjetra. Policia vin vetëm për ta marrë nga shtëpia kur prindërit do zonën. Nuk është se ta sqaroj një gjë. Po. Na kanë rasti, domethënë që të takojmë njerëz që kanë problematika të tilla. Janë nga familje shumë të mira, ashtu si djem, ashtu si burra, ashtu edhe gra që kanë problematika. Nuk e pranojnë ata që janë të smur, nuk e pranojnë një gjë të tillë. Është shumë e vështirë që ti marrësh dhe tirosh, çfarë bëjnë? Edhe policia nuk mund të vijë të thonë në shtëpi ty që hajde po e marr këtë ta çojnë në spital. Duhet patjetër që të ndodhi diçka, rast të dhunë. Që ti japi të drejtë policisë, që të vijë në familjen tënde, të shikojë situatën si është dhe atëherë ajo e merr, policia e merr dhe bën me vendim gjykatë bëhet shtrimi i detyrueshëm në spital. Sa ta themi kaq thjesht, vetëm 3 ditë pritur ekstremi po, që të bëhet diçka. Po, pse duhet pritur ekstrem? Policia nuk mund të ndërhyjë policia nëse ti nuk shkon ankohesh. Nëse ti nuk denoncon një dhunë që ka ndodhur në familjen tënde. Atëherë i lindë të drejta që të vijë të ndërhyjë. Ta arrestojnë një farfor ta marrin me fotë. Po, ta heqin nga ambientet tek buxheti lokal. Do falë, jo policia bashkiake, por nuk është tema policia shteti gjithmonë. Bëj policia shteti me hallat tek ti shteti. Hallat tek ti shteti do të zgjidhë ky shtet. Ky shtet duhet të kemi politikë bërje me pazull për të ardhur ndihmë qytetarit. Kjo diskutim që shtron ti është për politikë bërjen, për ligj. Politikë bërjen është. E po s'na takon ne të bëjmë leksione atyre. Po ne jemi mirë kur shikojmë nëpër filma raste pozitive. Të lutem Eriona, ne bëjmë një diskutim për publikun që na ndjek, ndaj atyre ju përgjigjemi. Po sepse publiku e ka nevojën e shërbimit. Po pra nuk duhet të çoj situatën në ekstrem që të ndryhet në policia. Po shërbimin do të mësojmë bashkisë moj? Tani çfarë po thua tani? Të lutem, se kam shumë respekt. Po bashkisë nuk do t'ja mësojmë ne, se ka ligje, ka detyrime. Ka ardhur koha po them që të duhet kalojmë në buxhete lokale. Po të marr vesh prap, po të them prap, kjo është workshop edhe konferenca për bashkinë. Doriana Bezat na bashkohet në këtë diskutim për të vazhduar tek situata e dytë, lidhur me 34 vjeçarin që është arrestuar. Mund të japësh disa detaje pak më shumë lidhur me ngjarjen e shumë ngjashme me sa kuptuam me atë të Jendrorit apo jo? Po, ka rënë Asiri Mandri, kemi të njëjtën situatë ajo në zonën e Selitës, ku një grua mbaj burgosur brënda banesës së saj dhe monitoruar 24 orë me kamera sigurie. 34 vjeçari, kishte 4 fëmijë me zonjën, e megjithatë vuante nga një xhelozi e smur, mund ta themi, për shkak të kushteve social-ekonomike në të cilat ndodheshin. Ai u detyrua që të emigronte drejt Gjermanisë, ku kishte 8 muaj që punonte në Gjermani, dhe kjo e ka ashpërsuar më shumë marrëdhënien mes çiftit, ku ai e xhelozonte bashkëshorten e tij edhe pse ajo shkonte në punë, edhe pse ajo dilte nga banesa dhe sepse ajo një fundjavë me fëmijët zgjidhte të dilte t'i argëtonte ata. Pra bashkëshortja ishte, le të themi, izoluar bashkë me fëmijët në shtëpi. Po ajo kishte 4 vajza të mitura. Okay. Në fakt nuk kemi një izolim tipik siç ishte ai i zonës së Selitës. Gruaja dilte, shkonte në punë. Gruaja shkonte një fundjavë edhe me fëmijët në një vend ku i argëtonte. Por kishte lukse. Kishte luks, kishte celular dhe kjo quante un komunikova me vjerrën e bashkë me kolegët e mi gazetarë, komunikua me vjerën e zonjës dhe që ajo me nënën e të arrestuarit, të ndaluarit. Dhe më shokoi qendrimi që ajo grua kishte, ku nuk e quante as pak dhun, ku e quante luks që gruaja, pra nusja e saj kishte celular, nusja e saj punonte. E quante si tragedi që nusja nuk i jepte rrogën e saj vjerrës,
Vjera dhe Vjeri jetonin në të njëjtën shtëpi. Po jetonin në një banesë, ajo ishte një vil në zonën e Kodërkamzës ku ishte një familje e madhe, përveç çiftit dhe katër fëmijëve, ishin dhe Vjera me Vjerin, ishte edhe kunati me familjen e tij nga ana tjetër e vilës, kishin edhe një biznes familjar. Ajo më pretendonte që kishte telefon, dilte nga shtëpia, mbante rrogën, kështu që nuk kishte as e dhunuar dhe as e xhelozi. Të gjitha këto arsye që ti listove, jepnin shkas që ajo t'i hidhej edhe dyshim për moralin, sepse mban ajo pagën dhe nuk e çon në shtëpi. Për çfarë i duhen lekë? Për çfarë i duhen parat? Domethënë fakti që ka për të ushqyer katër fëmijë dhe për të kall, domethënë për të kujdesur për një shtëpi të tërë, nuk mjafton. Nuk mjafton. Do të pyes pak se kemi parë disa raportime që akuzohet edhe ose ka dyshim edhe për dhunë të ushtruar, dhunë fizike. Edhe një gjë tjetër që mua më preku ishte që e akuzonin se ajo nuk lindte fëmijë djalë. Se nga që ka 4 vajza. Ka 4 vajza dhe ne i thamë që ajo të bënde një fëmi të 5 që të linë të djalin, fëmija bëjëri një vjetë që dhe ajo nuk po bënde të 5-tin. Më të hynin deri në... Po si do të bëni në përmjet kamerave? Ndoshta prandaj i kështë montuar kamerat. I kështë montuar kamerat sepse ishte shumë gjelozë dhe kështë kamera në shdo... Jo, po këtë logikën e kamerave dhe fëmijës së 5 djalë nuk arrit ta kuptoj. Vinte herë pas here, domethënë vetëm to 8 muaj të fundit ishte larguar. Po prap nuk po arrit të kuptoj, kamerat përse duheshin në shtëpi? Sepse nëse dikush ka pretendime kundrejt një tradhtie, nuk është e thënë që të kryhet në atë banesë, mund të kryhet në një banesë tjetër. Në deklarimet që ai ka dhënë në polici, ka thënë që e bëja për të qenë më afër familjes, për të mbrojtur ata në distancë, për të parë çfarë aktiviteti ata bëjnë gjatë kohës që unë nuk jam. Nëse mund të më thesh të përgjigje për sa i përket dyshimeve për dhunë? Pra, është e vërtetë kjo apo është informacione pasakt? Në pamjet e kamerave të sigurisë që ishin brenda banesës, policia ka sekuestruar dhe ka parë momente dhune që janë ka ndodhur në sy të katër fëmijëve të mitur. Pra, ai e ka dënuar bashkëshorten me dyshimin për tradhti. Dhe çdo gjë ka ndodhur në sy të fëmijëve. Ndërsa ka qenë duke lozur me fëmijët. Detaji që ka dhënë policia është duke qenë duke luajtur me fëmijët bashkëshorti, ka ndërprer lojën dhe i është kthyer bashkëshortes duke dënuar atë. Po, kush ka raportuar për këtë? Denoncimi është bërë nga vet gruaja e cila ka telefonuar dhe këtu pastaj kemi një pretendimin prapë të Vjerës që thotë që kjo ishte një kurth që nusja e ngriti kundër djalit tim, e thirri të kthehej nga emigracioni duke i thënë që të dua afër, kemi punë së bashku për të bërë dhe në momentin kur ai ka ardhur e ka denoncuar. Nga ana tjetër ajo nuk e pranon që ka pasur dhunë. E thotë që ishte një zënkës si mes çdo çifti. Nuk e di në çfarë realiteti është. Nuk e pranon Vjera gjithmonë. Që e quajnë krejt normali këtë episod. Në fakt, ne duhet të pranojmë realitetet nga ka ardhur Vjera, nga realitetet nga ka ardhur Nusja, sepse këto lloj realitete është jeta reale e Shqipërisë, është kjo Shqipëria live. Ne mund të duam që të jenë Vjerat shkolluara, që të ta duan edhe partneren të mirë të shkolluar dhe të jenë gjitha Vjerat të mirë edukuara. Jo, nuk ka nevojë të jesh e mirë shkolluar për të respektuar nusën e djalit, edhe për ta konsideruar si vajzën tënde. Se ka plot të pashkolluar që ka të bëjë me elementet e një zhvillëkut dhe të humanizmit brenda, por ka të bëjë edhe me një lloj justifikimi që ajo i bën dhunës brenda mureve të shtëpisë. Sepse nuk e gjen një edukim të keq të saj, nuk e kupton fare, ajo nuk e shikon si dhunë. Ajo e shikon si e drejtë zakonore e bashortit. Ai po kujdeset për të gjitha dhe ajo ka një ekonomi të vetën. Kështu që nëse i afrohemi kësaj Shqipërisë reale me këto familje, themi që familja shqiptare sot është në kulmin e tronditjes. Kemi raste të incestit që bëhen publike kur bie perdja. Kemi raste të përdorimit të fëmijëve në skandale seksuale. Kemi tre javët e fundit që po shohim nga 24 orë. Mbetemi këtu te kjo ngjarje që do të thotë që edhe familjet me një pjesëtar familje në emigracion po bëjnë sakrificat e tyre dhe këto mendoj Doriana që dhe ti më kupton që janë të gjitha haraçi këtij emigracionit me gjysë familje. Patjetër. Po jo, nuk kemi rastin tipik të një emigracioni sepse kishte vetëm 8 muaj që kishte ikur. Ishte rasti i parë kur ai largohej nga shtëpia. Nuk është se kishte një histori emigracioni të gjatë. Marsi e pashë po reagoi pak momente më përpara, do duhet ndryhyje besoj. Po, sepse ne presim që antarët të jenë ata që e rregullojnë situatën, ndonjëherë janë ata që nxjerrin në pap pikërisht pse kemi këtë lloj situate dhe prandaj them që prapa një djali të tillë fshihet një nën e cila është posesive dhe vetëm kontroll që ajo ka është ndaj nusës. Pra ajo nuk mund të ketë dot kontroll jetën e saj, nuk është zonë në shpinën e saj, por e psikologes që edhe vllai ishte i arrestuar për dhunë në familje, edhe vllai 34 vjeçarit. Ishte një rast i përsëritur në familje. Sepse në këtë rast edhe dhuna është e trashëguar, ndoshta edhe Vjera, në fund të fundit them edhe ajo viktimë është e bashkëshorit të saj dhe kështu me radhë, dhe duket si
një metodë efektive për të vazhduar, pse jo edhe për mjësa. Si ka mundësi, Marsi, që një person i dhunuar që mund të ishte potencialisht vjera, pohon dhe mbështet një dhunë që po kryen i biri kundrejt një vajzë tjetër? Po justifikon dhunën, nuk themi do të që po mbron. Po justifikon që sa jo është trapur në arrestinë. Ok, pëse justifikon atër? Po, Marsi. Ka pasur të njëtë një jetë, kam iden, dhe i duket normale dhe ju më... Më pak, po themi se dhe brezi im, jemi edukuar me faktin që burrat kështu e kanë, burrat edhe mund të dhunojnë. Është normale që ta pranosh, dhunën, po sepse është procesi i jetës, sepse në fund të fundit burri prandaj është burr, se logjika është ti e vajzë, ti e grua, do durosh. Do durosh. Do durosh. Po, okay, kishte shumë probleme në sjellje, më falë Jean Nexhi. Për shembull në komunikimet që kanë pasur me zonjën, ajo ndërhynte në jetën e nuses deri aty sa e shikonte çfarë bënte ajo në dhomën e gjumit. Pasi kthej nga puna. Po, për shumë vjera kjo është gjë normale. Çfarë fotografi ajo bënte? Apo jo, si vishej? Për shumë vjera kjo është një e drejtë që atyre u takon, se kështu me këtë filozofi janë rritur dhe me këtë koncept janë rritur, që është një e drejtë e tyre të kontrollojnë çdo gjë që bën nusja, që bën djali, mundësisht i mbajnë edhe rrogën, të kontrollojnë ekonominë e tyre. Për fat të keq kjo është një filozofi mentalitet normal. Dhe pyetja është pse dyshonte vjera se nusja e tradhtonte të birin, ishte se ajo nuk paloste rrobat. Me të drejtë, të gjitha vajzat që spalosin rroba tradhtojnë. Ne Xhikurama, të gjitha këto që duken zakonore janë shkelje ligji. Të janë shkelje ligji dhe unë e quaj shumë të rëndësishme që në Shqipëri po krijohet një atmosferë që femrat shqiptare, vajzat, gratë denoncojnë dhunën. Nuk është ai rasti klasik që duhet patjetër të krijojnë hematoma në trup, patjetër që të shkojnë në spital, marrin raport mjekësor, sa të janë raste skandaloze që dënohen me burkë të tjerë, po denoncimet janë dhe për këtë dhunë psikologjike, e cila e prish cilësinë e jetës, e prish mendërisht, shpirtërisht këtë mamat të katër vajzave, dhe nuk llogarit ky burr që dëmin më i madh t'ia bën fëmijëve të vet, sepse ata e mendojnë që po i bën dëm gruas saj. Domethënë ka futur në një situash në një klapin në dar që e kontrollon me kamera dhe harron që një nën e tillë e përsekutuar, e denigruar në personalitet, në besim e tjerë, kjo nën nuk mundet të rrisi fëmijë të devotshëm për jetën, të përgatitur për jetën, të fëmijë emocionalisht lart, të cilët janë të gëzuar, të cilët janë të kënaqur me jetën që bën. Po i bëjnë gjysmë që fëmijë. Dhe themi ne pastaj pse na do të bëjnë ato ndonjë ato katër vajza. Rrezikon, ju lutem se e kam rënë si çka. Çfarë do me katër vajzat e vogla? Ky është rasti diku shqipe. Ky është një rast të dhunë, i cili dënohet deri në 3 vjet burg. Pra është një dhunë që dhunë në familje. Po, po çfarë do ndodhë me katër vajzat e mi dhe me gruan? Ja katër gruaja sot kishte shkuar në punë. Vajzat kishin shkuar në shkollë dhe vjera ju tha vajzave që unë nuk ju mbaj më se mami juaj futi djalin tim në burg. Dhe një pyetje fundit për Marsin, Marsi të lutem, nga ana psikologjike, nëse bëjmë një analizë, si jetohet në një shtëpi ku ti di që mbi kokë ke 24/24 një kamer që të vëzhgon? Si Big Brother. Nuk e di sa të rralla mund të jetë. Dhe uroj të jenë të rralla, por mos harojmë që nuk është vetëm kamera shenjë e një marrëdhënie toksike, një marrëdhënie që nuk funksionon më, por është kontroll i vazhdueshëm edhe me fjalë, me telefonata, xhelozi e cila mund të shkojë edhe në deluzione, kontrollet e përsëritshme, ndoshta edhe mos lejim të dalësh nga shtëpia, të validosh ose të mos, më fal, të mos validosh gruan tënde, ta injorosh atë, ta poshtrosh. Të gjitha këto janë pjesë të shumë familjeve, të cilat ne ndoshta nuk e analizojmë sepse presim ndoshta vetëm pjesën e kamerave, por raste të tilla që sigurisht janë shumë të rënda. O ka një lloj trysnie, për personi përjeton një lloj trysnie dhe nuk ndihet mirë apo jo, se duket sikur edhe kur zhvishesh domethënë po të shet dikush në këtë kuptim. Patjetër që po, madje edhe është e diskutueshme edhe në ambient të punë nëse lejon apo jo kamerat, sepse është shkeli privatësie, imagjino pastaj që personi që ti do ndash jetën, i ndan jetën, ke krijuar një akuzë për fëmijë. Ka patur denoncime edhe në shqipin tona dhe për raste të përmbledh që kemi disa akuza këtu. Kufizimi i lirisë, vendosja e kamerave gjithashtu. Kufizimi i lirisë është ajo. Kufizimi i lirisë që dënoi deri në 1 vit burg. Pikërisht pra këtë është shkelje në privatësi, faleminderit. Shkelje në privatësi, por vetë që dhunës në familje. Është qartë. Është vërtet një rast që na bën që të diskutojmë pafund se çfarë po ndodh, domethënë me këtë manin për të kontrolluar, po dalim prapë te pas rastit të Selitës. Pas rastit të Selitës. Pas rastit të Selitës, sa raste të tjera mund të dalin? Denoncime pas denoncimeve. Ja, këtë nisa të thoja, pas rastit të Selitës ku ne u morëm gjerësisht edhe si televizion, në inboxin tim në rrjetet sociale më erdhën shumë denoncime të rasteve ku qytetar, jo persona që ishin të izoluar, por qytetar që
më adresonin familje të ndryshme në Lezhë, në Shkodër. Po që nuk janë bërë denoncë nëpërmjet jo që më thoshin të lutem interesohu për këto. Unë të gjitha këto i kam adresuar në policitë vendore, të cilat po bëjnë verifikimet e rastit. E kuptoj. Faleminderit shumë, faleminderit për punën, faleminderit për gjithë informacionet që erdhe më një herë këtu në studio. Faleminderit edhe dy zonjave, Laureta, faleminderit, deshat e Marsi, faleminderit gjithashtu për lidhjen. Ne shkëputemi, kthehemi pas pak ndryshojmë tematikë.